Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam grua. Mirëdita gjithve të nderuar miq, mirë se vini edhe sot në Jam grua këtu në Radio Tirana. Sot do të cilim në kujtes një grua që prej më shumë se 15 vjetësh është ndarë nga jeta, pa buj, si kurse dhe jeta e saj ishte e tillë, ndonë se ishte një figurë madhe kombëtare. Studiuesi Moj Komze që do të cilësonte si e pa bujshmja, Dora Distrea dytë shqiptare. Një emër pak i njohur, më shumë në rrethet e studiuesve dhe shkencëtarve, pra do të cilim sot në kujtes një dietare të klasit të parë, një shqiptare të madhe dhe njëri të jashtëzakonshëm, doktorja e shkencave, Safete Juka, pas pak të kjam grua. Jam grua. E pra të ndëruar miq, sot të kjam grua do të flasim për doktor Safete Jukën. Ja që gratë të tila ka pasur Shqipria qysh disa vite më parë. Letë përpiqemi të njohim sot shqiptaren e doktoruar në Sorbonë të Parisit. Do t'i referohem së pari një prej bashkëpunëtorëve më të nderuar të Radio Tiranës, gazetarit dhe studiuesit, profesorit asociuar Murat Gecaj, i cili para pak muaj shumë nda nga jeta, por ka lënë një kontribut të shquar në median e shkruar dhe ato të folur, siç është Radio Tirana. Ja si do t'a paraqiste ai, doktor Safete Jukën këtu në Radio Tirana. Safete Juka lindi në qytetin e Shkodrës nga prindit Musa e Safie Juka. Zakonisht, në mes të emrit të mbiemrit, ka vënë shkronjën e parë të emrit të nënës, S. Jati ka qenë kryetar bashkie në Shkodër në vitet 1916-1925 dhe ministri i punëve të brendshme të Shqipërisë në vitet 1925-1939. Me vendosjen e familjes në Tiranë, Safetja mori mësimet e para në shkollën në Nëmbre 3. Në moshën 13 vjeçare, prindit e dërguan për studime në Vienë të Austrisë. Më pas, ajo shkoi në Paris, ku studioj për arkeologi, histori arti e letërsi. Në vitin 1950, u diplomua për filozofi dhe mori gradën përkatëse në Universitetin Sorbonës në Francë. Me qenë se familja e Safetës ndodhe në emigracion në Egjipt, ajo shkoi më njëherë pranë tyre. Në Aleksandri dha disa vjetë mësime historie në liceun francez të atij qyteti, ndërsa në vitin 1956, u vendos në New York, Shtetet Bashkuara. Aty qëndroi për afër 40 vjeçar e dha mësim gjuhë gjermanisht e frëngjisht në një shkollë të mesme. Me 1970 u emërua profesoresh në një universitet të Pensilvanisë, ku dha letërsinë franceze të shekujve 1910. Safete Juka që herët tregoi një inteligjencë të rrallë. Prirjet e saj lidheshin me artin. Njëkohësisht ajo që e vogël vizatonte dhe interesohej për ngjyrat. Duke punuar për shumë vite si profesore e letërsisë franceze në Liceun Francez të Aleksandrisë, njihet nga rrethet intelektuale, njeh kulturat e mëdha të botës, qytetërimin egjiptian, atë greko-romak. Dashurohet pafundësisht me universin e imazheve, delikate dhe ndjeshme, e urtë dhe e heshtur. Është tepër e ndrojtur për të afirmuar emrin e vet, ndonse piktura ushtron mbi të një pasion dhe magnetizëm të madh. Njihet me piktor francez, por edhe egjiptian në Aleksandri, të cilët e nxisin që të marr pjesë në një ekspozitë pikture, e cila rezultoi tepër inkurajuese për të. Në shtypin profesional, kritik dhe artistik të Aleksandrisë, atë e mbiquajtën piktoria e luleve. Kjo për arsye se flora dhe bota lulore e kishte përpirë. Nga gishtat e saj, ravizoheshin lulet të ndritshme, si të ishin duart mitike të Midias. Vite më pas, ajo do të shkoj në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, ku do të punoj si profesore e letërsisë europiane në Universitetin e Pensilvanisë. E bikzuar mes letërsisë dhe pikturës, ndrojtja e saj e bën atë akoma më nguruese. Por tundimi i artit nuk e lindet të qetë. Në Pensilvani, ajo përuroj dy ekspozita arti, njërën me piktura, me akuarel, me shije të hollë dhe delikate, me vizione gati të tejdukshme dhe herëher flu, si dhe një ekspozit tjetër me punime qeramike, me simbolizëm të çuditshëm të terakotave, të figurave kreative të baltës së pjekur.
Për gjitha këto, ka shkruar studiuesi i nderuar Mojkom Zeqo, pasi në Shqipëri nuk dihe asgjë pothuaj për këtë artiste të arteve figurative, që sipas Zeqos, padyshim duhet të studiohet dhe të zërë vendin që i takon në një enciklopedi të artit shqiptar, si një nga femrat e pakta, krejt të ralla, krejt të veçanta, që i kushtuan jetën arteve figurative, arte të cilat janë prove vështirë. Herhere pak apërcyeshme për intelektin njerëzor, por Safete Juka e posedon të dhuntin e lindur dhe të kultivuar për artet figurative. Nëse e do të flisni me gjuhën e profesionistëve, Safete Juka imazhet e ngjyrave kërkon të ti abstragoj dhe ti sendërtoj në shkrim grafik, në ese të mrekullueshme, në studimet analitike dhe sintetike për artin. Kjo e ngre Jukën në një rrafsh të kulturologjisë dhe të antropologjisë artistike, ku imazhinizmi, kriticizmi estetik ndërthuren për të krijuar ide të larta, të hijshme, të çuditshme, referuese. Si analiste e talentuar e kulturës e njerëzimit në përgjithsi, ajo u specializua në mënyrë të veçantë si njohse e thellë letërsisë dhe artit francez. Ajo buton në revista prestigjose franceze, europiane dhe botërore, shkrime të cilat ravizohen në formën e njësive monografike. Mund të përmendim këtu një studim të saj të mrekullueshëm për piktorin francez Georges Rouault, që Juka e quan piktori i shpirtrave në revistën Realitet. Ky studim që merret me stilin prallor, të vetmuar dhe të habitshëm të Rouault, ka mbetur si një optik referimi për këtë artist të madh francez dhe botëror. Një tjetër studim i saj quhet Miti i moshës së artë, miti i kujtesës së Mircea Eliadës, botuar në Ikri du Paris. Mircea Eliade mbetet mjeshtri i mitologjisë, zbulimtari i madh i formulave të mitologjisë botërore. Eliade ka bërë një epokë të madhe në horizontin e mitologjive të krahasuara. Ai revolucionarizoi shumë koncepte për ta shkencëzuar mitologjinë, për ta bërë një shpjeguese të sigurt të njohurive dhe të përvojave të njerëzimit, për ta ridimensionuar vetë historinë e qytetërimeve botërore edhe nëpërmjet dimensionit të mitologjisë. Doktor Safete Juka kishte studiuar tërë veprën voluminoze dhe enciklopedike të Eliades, dinte thellësira, motivet e subjektuara që i riprodhonte direkt në frëngjisht, sepse posedonte një kujtesë të manitshme. Në një takim me studiuesin Mojkom Zeqo, Juka u shpreh se vepra kreative dhe shkencore Eliades është një matricë studimore e domosdoshme dhe e dobishme edhe për mitologjinë ilire dhe shqiptare, pa harruar këtu tërë fondin e folkloristikës, të legjendave, miteve dhe të prallave shqiptare që mbijeton akoma, por sidomos të dhënat informative, të sakta dhe krejt të pazëvendësueshme të monumenteve arkeologjike, të cilat Zeqo me modesti i kishte shfrytzuar në botimin e dy librave të tij për mitologjinë. Një tjetër studim i çuditshëm lidhet me veprën e Marcel Proustit. Quhet Vetja në veprën e Marcel Proustit. Ky studim rreket të analizoj hollësira gati të padukshme, teje të vështira të përcaktimit, në fund të fundit të rolit të shkrimtarit Marcel Proust, si krye personazhi vetvetes dhe i kret vetes së vet. Librat e Proustit të përfshirë në një titull intrigues dhe filozofik në kërkim të kohës së humbur, kanë bërë epokë dhe konsiderohen si një nga rinovimet më të mëdha të letërsisë moderne bashkohore të shekullit të 20. Prusti, Joyce dhe Kafka përbëjnë një trinitet letrar të ndryshimit esencial të shprejeve gjusore të letërsisë, të gjetjeve të kuptim shmërive të pafundme dhe fuqizuese të artit letrar. Studiuesi Mojkom Zeqo do të shkruante. Nuk di deri më sot asnjë eseist, asnjë studiues shqiptar, asnjë njeri të letrave shqipe që të ketë shkruar një studim apo një ese për Marcel Proustin. Për fat të keq, vepra e Proustit njihet shumë pak, ose as pak në Shqipëri, madje edhe nga ata që quhen si shkrimtarët mite të kombit ton. E pra, Safete Juka është e vetmja shqiptare që ka mundur të realizojë një studim të tillë. Do të përmendja edhe disa studime të tjera, si njerëzorja dhe abstraktja në ujdhezat e Jean Grenier, botuar në Review de Metaphysique, përfundon Mojkom Zeqo. Një tjetër shkrim plotësues është edhe Krishtërimi dhe ndjenja e natyrës e Andrea Suarezit dhe Georges Rouault. Ne nuk i dim numrin e pikturave të saj, nuk kemi dieni nëse ruhen të fotografuara shumë nga këto punime. Ne vetëm mundemi të marrim me mend diçka të ndritshme dhe të paharruar nga kjo krijimtari.
por duke gjykuar nga studimet e saj për pikturën si dhe për letërsinë, mund të kuptojmë një pozicion estetik të lartë dhe një shije të përzgjedhur, do të shkruante Mojkom Zeqa. Doktor Safetja u morë me studime botimet të armishme. Artikuit dhe eset e saj janë botuar në disa revista të njohë ashkencorë, nërë këto përmendën për shemëll në Paris, në disa gazeta edhe në disa gazeta tjera të huja. Po kështu, doktor Safetja Juka ka dhënë në mesin e saj të shmurë për përkthimin e artikuje nga Shqipa në anglisht dhe frëngjisht. Një botim i saj me shumë interes është Libri Golgota Shqiptare, ndërsa në vitin 1984 u botuar në New York në gjuhën angleze eseja e saj me titull Kosova Shqiptare në ndritjen e dokumenteve historike. I njohur është dhe përkthimi nga anglishtja e librit të autorit austriak Alexander Frenlich, Golgota Shqiptare. Këtë libër ajo e zbuloi në bibliotekën e Universitetit të Harvardit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aty flitet me fakte për barbarizmat serbe mbi shqiptarët e Kosovës, pra e qëllimi i saj ishte që t'i paraprinte gjithë veprimtarisë të madhe që u zhvillua në prag të luftës për shlimin e Kosovës, dhe ky libër ishte një nimes e çmuar në këtë drejtim. Në vitin 1982, organizohet në Amerikë një konferencë shkencore për Kosovën. Safete Juka qenë një ideatore e kësaj konference, sepse çështja e Kosovës ishte një çështje thelbësore për të. Në vitin 1984, ajo botoi në anglisht librin për Kosovën, i cili bëri një përshtypje të madhe në qarqet ndërkombëtare të diplomacisë. Në të vërtetë, ky libër për Kosovën në anglisht ishte përkthimi një libri të intelektualit hebre nga Vjena, të quajtur Leo Freundlich, botuar në vitin 1913, një libër që mund të quhet një klithmë prej orakulli. Leo Freundlich e shkroi librin e tij për shqiptarët në 1913-ën, duke i paraprirë kështu Holokaustit që gjermanët bën mbi hebrejt 20 e ca vjet më vonë, duke treguar se parathënia e kësaj katrahure, që Holokausti i shqiptarëve nga serbët, pikërisht në vitin 1913. Mund të thuhet se shovinizmi serb i parapriu dhe u bë modeli programeve të shfarosjes së nazistëve. Leo Freundlich ka qenë shkrimtar, gazetar si dhe botues. Dim se ai ka patur marrëdhënie me shqiptarët. Në kujtimet e tij, Skënder Luarasi flet për takimet e tij me të. Safete Juka e kishte njohur dhe takuar shumë herë Leo Freundlich, kur ajo banonte dhe studionte në Vjenë. Libri i këtij intelektuali të guximshëm kishte një titull të tmerrshëm, Golgota Shqiptare. Për shumë vite nuk u fol për këtë libër. Më në fund, duke kërkuar në arkivin e Universitetit të Harvardit, Juka e gjeti të vetmen kopje të fundit që kishte mbetur nga libri i Leo Freundlich dhe e përktheu në anglisht. Në 1992-shin, Juka do shkrimin e saj në anglisht ja dërgoi një shtëpie të vogël botuese në Hamburg të Gjermanisë, të drejtuar nga intelektuali gjerman Hans-Peter Rullmann. Ajo që është e çuditshme është se Rullmann vendosi ta botonte librin në tre gjuhë: ta riprodhonte tekstin original në gjermanisht, ta botonte në gjuhën kroate, si dhe në anglisht me përkthim të Jukës. Në 1995-ën, shtëpia botuese Lilo në Tiranë e përktheu librin Golgota Shqiptare dhe e botoi në shqip. Ky libër është një parandjenjë dhe një argument për fatin e kombit shqiptar. Është përmendur nga shumë dietarë dhe politikanë të Evropës dhe Amerikës, duke mos harruar këtu edhe Nobelistin, intelektualin e madh hebre Elie Wiesel. Ky libër, për të cilin u kujdes Safete Juka, u botua 15 vjet më parë se sa të mbaj konferenca ndërkombëtare e Rambujes, që në të vërtetë ishte kalimi drejt lirisë substanciale të Kosovës. Një nga profesorët e dëgjuar të Universitetit Georgetown në Washington DC, zoti Peter Titonski, njëkohësisht edhe nën president i revistës Defense Diplomacy, ka shkruar për këtë libër. Libër i mrekullueshëm për shqiptarët në Jugosllavi me titull Kosova më ka bërë një impresion të thellë. Ky libër më ka lënë të mahnitur si nga hapësira e gjëre njohurive historike, ashtu edhe nga materiale burimore aq të shumta në gjithfarë gjuhësh që ka përdorur autoria e këtij libri. Unë e konsideroj këtë libër si një kontribut kryesor të politikës dhe historisë në Ballkan. Asnjë studiues nuk mundet do të shkruaj për Kosovën pa ju referuar kësaj vepre të shkëlqyer.
Një kopje të këtij libri, Safete Juka ja dërgoi presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, i cili më 1998 do ta falenderonte me një letër personale të tij. Po kështu ky libër i dërgohet senatorit amerikan Bob Dole, si dhe shumë personaliteteve të ndryshme botërore, si dhe organizatave të ndryshme humanitare dhe shkencore në Amerikë dhe në Evropë. Dashurinë e saj për Kosovën e njihte i gjithë rreth i saj familjar dhe shoqëror. Ja se kujton një i afërm i familjes së saj, zoti Mërgim Petrela. Unë kam pas fatin më të madh që ta njoh Safetën personalisht dhe me thënë të drejtën kam pas një nostalgji të jashtëzakonshme për familjen e gjajës nanës dhe pata fatin që edhe ta shoqënoj Safetën edhe nga aeroporti për në shtëpi. Dhe me thënë të drejtën më krijoi një emocion i jashtëzakonshëm. Ajo ishte një grua e rrallë, një grua e jashtëzakonshme, një grua e emancipume, e qytetërume, e civilizume, e shkolluar. Do të thosha, kishim si thosh një dëshirë të madhe edhe për ta parë fizikisht Safetën. Dhe mundësia më kriju dhe ajo në shtëpinë tonë jetoi një kohë të gjatë, rreth një vjet e gjysë, duke shkuar në Amerikë dhe duke u kthyer prapë për problemet e saj. Dhe unë patë mundësin që me Safetën të komunikojsha, të rrisha me te, dhe ta mersha dhe ta shetitësha Safetën, dëshira e madhe ishte për të parë vendin e saj, një nostalgjitë madhe kishte për Kosovën dhe me gjithatë më erdhi keq shumë keq që ajo nuk arriti si tu ishtë marri pjesë në fesën e pamërësisë Kosovës. Ajo kishte një dëshirë të madhe për adheun e vetë, ishte një patriot e shkëlqyer, dhe dëshira e madhe e saj ishte që Kosova të fitonte pavarësinë, një gjë që u realizua, po ajo nuk arriti ta festojë këtë. Nuk mund të flas dot dhe nuk kam se çfarë të përshkruaj dot për atë zonjë, por ajo ka qenë një zonjë rrallë që meriton të gjitha për ta lavdëruar edhe për ta kujtuar. Ai ishte interesuar shumë edhe për veprat e Çabejt, Bileun. Në momentin që shkova atëherë, ajo interesu dhe mori dhe veprat e Çabejt. Ajo kishte dëshirë të madhe dhe donte që Shqipëria gjithmonë në arenën ndërkombëtare kishte një reputacion të mirë dhe për këtë ajo ka shkruajtur shumë vepra dhe shumë artikuj për Shqipërinë. Në vitin 93, më kujtohet se sot ka qenë shkurti i vitit 93, Safeta Juka na mori në telefon dhe na njoftoi që do kthehet në Shqipëri. Unë nanën e kisha gjallë atëherë, ajo kishte jetu me familjen e gjajës vetë, se shtëpia ti kishim shumë afër, se ne kemi shtëpi në rrugën barikatave, ata e kanë shtëpinë në rrugës për balë shtëpisë tonë. Dhe kishte jetuar një kohë gjatë dhe e njifte mirë Safetën, Lumen dhe vëllezërit e saj. Dhe që me të vërtet një emocion i madh kur ajo u takua dhe me nanën time, fat një dëshirë të madhe që ajo donte që edhe njerëzit e tjerë që ishin në Amerikë të ktheheshin në Shqipëri. Por mundësia e një vllajë sajt nuk qe për arsye se ai mbroi jetë në Amerikë në momentin që filloi demokracia. Dhe ne bëm ndërimet tona që këto persona i kemi varros në Shqipëri dhe në qytetin e lindjes së tyre në Shkodër. Po kështu, ishte shumë e njohur dashuria e saj për Shqipërinë dhe gjuhën shqipe. Ai ishte një grua e thjeshtë, nuk kishte atë dëshirën për t'u lavdëruar. Dhe më ka bërë shumë përshtypje në një moment kur unë kam shkuar herë në akademinë atje për të marrë ato veprat e Çabejt. Ajo ishte interesuar më shumë për gjuhën shqipe dhe kishte atë dëshirën që nuk dëshironte që ta basardonin gjuhën shqipe. Me fjalë të urazuar, me fjalë të huaja, me fjalë të cilat që nuk ishin nevojshme të ishin në gjuhën shqipe. Dhe për këtë kishte një interes shumë të madh dhe kishte një dëshirë që gjuhën shqipe të ishte një gjuhë e pasër, ashtu siç ne kishim kanë parë tonë. Ajo kishte edhe një dëshirë të madhe. Më kujtohet unë jetoj me im vllaz në një shtëpi bashkë dhe ne kemi rreth një 5 çuna që i kemi në moshë të re dhe ajo kënaq shumë ato çuna dhe dëshirë kishte për shembull dhe i pyese për shembull për sa të arsimuar i bënde gjithmonë propagandë për të arsimuar, për të jetë të denjë për vendin e tyre. Dhe më ka bërë shumë përshtypje
se ne bisedonim bashkë në familje gjithë me vllajin, se ajo ka jetu, ne jemi një shtëpi bashkë me vllajin dhe ka jetu bashkë me ne. Dhe dëshira më e madhe asajt ishte që na e la manet, ju lutemi shumë djetë mos i kalonin emigracion, si emigracioni është shumë i vështirë. Ato kishin përjetu një jetë shumë të vështirë, në rrethana shumë të vështira, dhe në fakt emigracionin e qenë shumë të vështirë. Ju lutemi mani fëmijët këtu dhe përkushtoni këto fëmijë ti përkasin këti veni dhe ti shërben këti vendi. Kjo është dëshira e Safetës dhe ne këtë dëshirë e qumë ven. Nuk e shumë, pamërësi se rrethanët martesat në kryon që fëmijët në hikin një është, por dëshira e Safetës diri diku u plëcu dhe kjo është dëshira e sajtë. Ishte shumë interesuar të dinte edhe të mësonte çdo gjë për Shqipërinë, të mësonte për arsimin, për kulturën shqiptare, për botimet e ndryshme të tjera. Dhe me këtë dëshirë ne mbajtëm edhe letërkëmbim, sepse ajo donte edhe që të shkruanim, të botonim diçka, dhe në atë periudhë isha në gazetën Mësuesi dhe ajo interesua që të kishte edhe disa numra të gazetës Mësuesi, unë ja kam çuar në atë periudhë dhe më tërgonte kur i merrte numrat e gazetës Mësuesi, i lexonte me vëmendje dhe më bënte edhe jo komente, po shprehte dashamirësinë për shkrimet që lexonte, edhe dëshironte që të njihej sa më mirë me vendin ton, me jetën në Shqipëri, gjatë që ajo më vonë pastaj më ardhen këtu në Shqipëri, pak a shumë edhe dëshirë që e plotësoi. Këto dëshira të saj, domethënë nga mosha u kufizuan edhe në vitet e fundit, nështëta nuk ka ardhë, nuk jam djeni, por ajo gjithësësi me anë të letërkëmbimit, me anë telefonatave, besoj edhe në familje, ajo gjithni ka qene pranishëm e afrë. Unë kam pas shumë kontakte edhe me Safetin, edhe kam kontakte edhe me Zoja Lumen. Edhe me thënë të drejten, edhe vdekja i ka ardhë në mënyrë të befasishme. Bile më kujtohet në një telefonat funit, më tha që jam shumë e smurë, që gjë që nuk e besova se para disa javësh ajo më flisë edhe kur botëshin në për gazeta, fillonin dhe diskutonin bashkë. Shu që ajo që fatja saj dhe aty e kishte jetën. Doktor Safete Juka u nda nga jeta në vitin 2005. Amaneti i saj i fundit, një ndihmë për bibliotekën kombëtare. Jo pak, por 40.000 dollar është shifra e depozituar në një bankë të New Yorkut në emër të bibliotekës kombëtare të Shqipërisë. Dhuratë e doktor Safete Jukës, 4 vjet pas vdekjes, plotësohet amaneti studiueses, e cila mbetet e njohur në kulturën shqiptare për punimet e saj historike, ndër të cilat dallon monografia Kosova, Shqiptarët në Jugosllavi, në dritën e dokumenteve historike. Ka qenë motra e studiueses Lume Juka, e cila komunikoi këtë dëshirë drejtorit të atërshëm të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Doktor Safete Juka, motor e jemja e dashtun e njëri me vlerë, ka depozituar në një bankë të New Yorkut një shumë prej 40.000 dollarësh që t'i kalojnë Bibliotekës Kombëtare Shqiptare. Nuk ka kene pasun. Ja ka hjek vetes me adhuru e bibliotekës. Ka çu një jetë fare të thjeshtë. Ka banu me qera në një apartament të vogël, pa lukse, por të mbushur me pikturat të sajat dhe me libra në gjuhë të ndryshme. Ka pas një kulturë të gjanë, por gjithashtu një modesti të pashoqe. Respekti që kishte për dije dhe për librin ishte i pafund. Lexonte pa u ndal, qysh se ka kenë fëmijë dhe i thojshim, ti ke leje me libër në dorë. Nuk ka mendu kur me u bajë njoftun, çdo vepër e saj ka kenë vetëm në kërkim të së bukurës, të së mirës, të së vërtetës, tu e u mundu që ti shprehje ato në mënyrë të përsosun. I shkruan Lume Juka, ish drejtori të Bibliotekës Kombëtare. Këtë dhurat motra e ka ba me gjithë zemër, e sigurt se do të përdoret për të mirën e bibliotekës. Nuk ka vu asnjë kusht apo kondit, vetëm nëse ju dhe komisioni do ta shihni të arsyeshme me nderu një gjest të tillë, tu mendu se mund të frymëzoj edhe njerëz të tjerë me batë njëjtën gjë. E kështu do t'u ndihmonte biblioteka. Ishte një gjest njerëzor, mjaft domethënës kjo dhuratë e shmuar e saj pas vdekjes. Drejtori i Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, Aurel Plasari, me një mesazh
E falenderoj motrën e Safetes Lumejukun për shumën e parave të dërguara dhe premtoj se librat e blera me to do të kenë mbi to shënimin me emrin e dhëruesës së tyre, pra do të kenë emrin e Safetejukës. Si shtregon e motra Lumja në një intervist, Safetejuka thoshte, unë kam besim në poplin tim dhe majnë vetë vete një shpres të thellë, se të rritë e sotëm shqiptarë, dje me vajza, kanë me pas mundësira të kryojnë e të prëdhojnë, dhe kur të rritën, do të kenë qëfar të regojnë për jetën dhe krimtarin e tyre, gjëra të bleshme sa ka mundësot. Janë të fjale, dëshmojnë edhe pikisht ato që tha kushëriri i Safetes, se ajo kishte një mallë shumë të madhë për Shqipërinë, kishte një pasion të veçantë për çështën shqiptarë, për çështën e Kosovës, dhe donte që Kosovën ta shifte të lirë të pavarur, dhe Shqipërinë të përparonte në rrjedhat e një shoqërie evropiane. Pra mendoj se për përfitimin e shumanshëm dhe adetarizmin e saj, që me të drejtë doktor Safetejukun e kanë quajtur disa studiuës doradistre dyrë shqiptare. Unë kam pas rastin edhe fatin që të takohem personalisht me doktor Safetin gjatë një vizite që kam bërë si në vitin 1993 dhe në vitin 1994 në New York. Ndër tjera, më kryo mundësia të vizitoja shtetet e ndryshme e këti qyteti gjigant dhe utova deri afër Bostonit. Më kanë mbetur mendje fakti se emigrantët shqiptar ishin mjaft përmalluar e tetur për të mësuar çdo gjë për dheun, nga ishin larguar për kohë të ndryshme dhe gjithashtu për arsye të ndryshme, por dihet se regjimi i diktaturës komuniste u kishte ndaluar me ligj këtë drejtë njerëzore e parësore, pra ashtu siç ishte ndaluar edhe për doktor Safetejukun. U njoha, u takova, bisedova me shumë emigrant shqiptar, të vjetër tri, pra të periudat të ndryshme kohore. Gjithashtu mora pjesë në përfitimtarit të ndryshme familjare e shoqërore, por ruaj kujtimet më të mira, më të paharruar edhe për një intelektuale të shuar, pra dhëtarën e studiosin e palodhur, Safetejuka, e cilja kishte fituar gradën doktore shkenca me punën dhe veprimtarinë e saj studimore, kërkëmore shkencore pedagogike. Së bashku kemi qenë në një veprimtari edhe pranë se lisë Republikës Shqipërisë në KB. Kemi vizituar bashkë ekspozitën e piktorit Zoë Shyti, ku doktor Safetja më njohë me pedagogun shqiptar David Abdyl, i cili me vonë erdi edhe drejtori i fondacionit të njohë Soras në Shqipëri. Gjithashtu aty takova dhe disa student shqiptar në universitetin ku zhvilloja aktiviteti, të cilët ishin shkëlqyer në mësime, ndërta ishte edhe Mitat Gashi nga Kuksi, për cilin doktor Safetja fliste me pasion e me dashuri, sepse ishte studenti më i dalluar i universitetit, dhe sigurisht ai tani do të ketë përparua dhe do të ketë dëshmua për aftësitë e tij intelektuale. Një ngjarje e paharruar për mua ishte takimi dhe bisedat e përzemta që këm bërë me doktor Safetejukun pikisht në shpinë e saj në New York. Ne morëm pjesë në disa veprimtari në New York, ku ajo ishte sigurisht gjithnjë e pranishme, sidomos për çështën shqiptare, për çështën e Kosovës, demonstrata që zhvilloheshin për Kosovën në atë periudhë, por si vazhdim i kësaj njohje tonë, shkova dhe në banesën e saj në New York. Ishte një banesë thjesht, e marrë me qira. Ajo në apriti përzemërsisht me bujari dhe aty ishim bashkë me, si shtash, me këte David Abdylin, drejtorin e Fondacionit Soras më vonë në Shqipëri, edhe me një person tjetër. E mbushur me libra ndërtesa, profesor? Kështu e imagjinojt pak të? Po, ajo kishte disa libra, po ishte një banesë shumë e thjeshtë, sepse kuptohet në një njeri që ja përkushtoi jetën në gjithmonë punës pedagogjike, shkencore, studime, botimeve të ndryshme, por edhe kushtet e kura e saj i mungon dhe një banesë e veta personale edhe kufizimet ekzistojnë, kuptohet. Ashtu, por sigurisht kishte libra. Ajo u ngrit, shkoi, hapi një sertar atje dhe nxori nga një libër të zemrës të saj në gjuhën angleze, që unë për fatë keqë nuk e di, por më bani dhe shënim mbi të autograf, që unë e kam edhe këtu në studio, dhe pastaj më foli edhe për botimet e tjera të saj, për studime që ka krye, për Golgotën shqiptare, për dëshirën e madhe që të vinte në Shqipëri, ajo erdi dhe më vonë edhe në Shqipëri, dhe po gjithashtu u takova edhe në Tiranë, kur erdi, edhe qëndroj disa kohë. Puna e saj,
djersa e saj e derdhur për Shqipërinë dhe për Kosovën dhe për lartësimin e komit shqiptar në përgjithësi, meriton të njihet dhe të ketë, do të thënë, një përhapje akoma më gjerë tek njerëzit tanë, sepse shkaku që ajo ishte e kufizuar për të ardhur në Shqipëri, shkaku që ne shumë nga njerëzit intelektual të emigracionit nuk i kemi njohë sa duhet, dëshmonë që ka kufizime për njohjen e tyre, për arsyene nga më të ndryshme. Mos harrojmë sepse ne jemi në një shtet vërtet demokratik, 20 vjet demokracie në Shqipëri, por akoma vazhdojnë të mbijetojnë mendime edhe paragjykime që kishim të kaluarën, sepse dihet që Safet Juka ishte e bija e Musa Jukus, ministri i brendshëm kohën e Zogut, por gjithashtu dim edhe kufizime që kanë qenë për veta me Zogun, dhe pikisht të jenë arsye që ndoshta edhe është duhet ta themi këtu edhe tani ta rikujtojmë për dëgjuesit e Radio Tiranës, sepse edhe me rastin e varrimit të Safet Jukës ka pas edhe shumë domethënë debate, edhe këto shihen edhe në internet, që Safet Jukës nuk ju bën ndërimet ashtu siç meritojnë edhe nga shteti shqiptar në kohën e varrosjes në Shkodër. Është e vërtetë që populli i Shkodrës e përcolli atë me ndërime, morën pjesë personalitete të Shkodrës, por nga Tirana nuk di që të ketë pas, po thuaj se nuk ka pas të personalitete të larta. Kjo mund të ketë arsyet momentale të rastit, unë nuk jam i informuar për këtë qëllim, por mendoj që Safet Juka do të ketë një ndërim në një vend shumë të veçantë, sepse janë të ralla femra shqiptare që kanë punuar, kanë përkushtuar jetën e tyre në shërbim të qeshes shqiptare, në shërbim të kombit shqiptar. Në një letër të saj të shkurtit vitit 1994, pasi isha takuar më përpara si thash në New York, më shkruante. Bashkëngjitur po ju dërgoj një artikull. Është përkthimi i shqip i një artikulli që kisha shkruar në anglisht, të që është botuar një 5 vjet më parë në buletinin katolik që del në San Francisco. Për arsyen se ky artikull është prej shumë mirë, si prej huajve ashtu edhe prej shqiptarëve, e pata përkthyer shqip. Por nuk di nëse në Shqipëri do duket interesant. Këtë shkrim e dërgova në gazetën Relinja të Kosovës dhe ajo u botua me 13 mars 1994. Në një letër tjetër të asaj kohë, doktor Safet Juka më dërgoi përgjigjet e një interviste time që u botua në gazetën Republika me datën 28 korrik 1994. Aty ajo më shkruante edhe këto fjalë: "Gazeta Mësuesi, nuk kam pas ende kohë as ti shpletoja. Po ju falenderoj shumë që kishit pas mirësinë që të mi dërgoni, për e tyre dhe mësoj shumë gjëra." Pra të rëgon edhe dësha mirësinë e saj për të njohë me shtypin shqiptar, si dhe mos me shtypin shkencor, arsimor, kulturor e tjerë. Pas gjatur, dëshoj të rëgoj se një në shkrimet e doktor Safet Jukës, që më ka dhe në mars të vitit 94 në New York, janë kujtimet e saj me sa di unë të pa botuar ose të pa publikuar deri sot kushtuar tjatit, Musa Juka ish ministër në kohën e Ahmet Zogut. Më poshtë, mendoj ta paraqesim në gjuhën letrare kujtimin e saj, pasi ajo e kishte shkruar në gegerisht, pra në dialektin geg. Pas luftës së dytë botërore, familja ime u vendos në Aleksandritë e Egjiptit. Aty ishin vendosur familje të njohura europiane, gjithashtu edhe disa monark. Të tillë ishin Umbertoja i Italisë, Simeoni i Bullgarisë dhe ëma mbretëresha Giovanna. Në Aleksandri u vendos edhe mbreti Zok, që u prit me nderime të posaçme nga mbreti i Egjiptit, i cili siç dihet ka qenë me origjinë shqiptare. Rreth vitit 1950 erdhën në Egjipt disa personalitete të shquara shqiptare, si përfaqësues partisht të ndryshme politike. Ndërta ishin Ernest Koliqi, Koço Muka, Mustafa Merlika, Kruja e të tjerë. Erdhën që të takoheshin me mbretin Zok, me qëllim që të bashkonin partitë politike. Ata patën biseduar edhe me Timat. Ata treguan interesim të madh për disa ngjarje të së kaluarës. Ngulmuan shumë që babai t'i shkruante kujtimet e tij. Më vonë ngulmova edhe unë. Babai atëherë filloi që të më diktonte këto kujtime. Mjerisht shëndeti i tij, i cili ishte i mirë atëherë, u keqësua dhe ai ndroi jetë më 1955-ën, pa mundur të mbaron të diktimin që kishte filluar. Sa e sa herë kam djerë keqardhje që mbetën të paplotësuara tregimet e sa e sa ngjarjeve të lidhura me karjerën e tij të gjatë,
jo vetëm si ministër shteti, por dhe si kryetar bashkie në Shkodër. Kështu po përmend vetëm një rast. Më 1980-ën, doktor Xhep Krasniqi botoi në gazetën Shqiptari i Lirë një artikull të gjatë me kujtime nga fëmijëria, artikull që kishte të bënte me gjendjen e vështirë të Shqipërisë gjatë luftës së parë botërore dhe deri në fund të vitit 1920. Doktor Krasniqi theksonte faktin se Shqipëria e vërtet u krijua më 1913-ën, por se shpejt pas krijimit të saj plasi lufta e parë botërore. Qeveria e formuar në Vlorë nga Ismail Qemali dhe ajo e Princ Vidit në Durrës u shpërndan. Duke qenë pa qeveri, Shqipëria nuk mund të deklaronte veten me një anë të konfliktit ose me një tjetër. Kështu ajo u shkel nga ushtri të ndryshme. Në Shqipëri hynë si hyjet në një shtëpi pa zot, italianët, serbët, malazezët, austriakët, francezët, grekët. Gjithsesi nga këto pushtete kërkonte të grabiste diçka, në mënyrë që Shqipërisë vet të mos i mbetej më asnjë send. Për këtë qëllim, ata bënin çmos për të shtrinë grindjen në mes të shqiptarëve dhe për t'i përçar. Kjo situatë e vështirë vazhdoi pas luftës. Në këto rrethana shumë të vështira, disa personalitete shqiptare u mblodhën në Lushnjë në shkurt 1920, në një kuvend që mori formën e një kongresi kushtetues kombëtar. Ky kongres hapi rrugën për bashkimin dhe riorganizimin e shtetit shqiptar. Si rjedhim i këtij kongresi, u formua qeveria legale shqiptare me Sulejman Delvinën si kryeministër dhe Ahmet Zogun si ministër i brendshëm. Qendër e kësaj qeverie u bë Tirana. Pastaj doktor Krasniqi vinte në dukje se ngjarja më e rëndësishme për sa i përket pastrimit dhe bashkimit të Shqipërisë ka qenë ardhja në Shkodër më 21 mars 1921 e dërgatës së qeverisë legale, dërgatë që kryesohej nga Zogu. Aso kohe, doktor Krasniqi, siç shkruan vetë, ishte 12 vjeç. Më 1980, gati 60 vjet më vonë, ati vazhdon të kujtohet me një qartësi që e habit lexuesin, pritja madhështore që i kishte përgatit kësaj përfaqësie qyteti i Shkodrës, i udhëqur nga kryetari i bashkisë Musa Juka. Ai e përshkruan me hollësi këtë pritje, që e pa me sytë e vetë, dhe ai vënë duke faktin se fal kësaj pritje madhështore, qeveria legale mundi të marrë në dorëzim Shkodrën, gjë që i hapi rrugën marrjes në dorëzim të gjithë qyteteve të Shqipërisë. Në fakt, po të kishte dështuar ardhja e dërgatës qeveritare në Shkodër, pasojat do të ishin tetë rrezikshme për Shqipërinë. Fatbardhësisht, ardhja e saj që një fitore e pabesueshme, në lidhje me këtë pritje, për të cilën doktor Krasniqi flet me aq admirim, por rrëfej një tregim të atit tim. Më poshtë, nderuar miq, doktor Safete Juka ka shkruar në kujtimet e saj, duke u ndalur më tepër për tijatin Musa Jukën, këto. Babai ka qenë zgjedh me vota të lira si kryetar bashkie në Shkodër më 1916-ën. Në atë kohë, në Shkodër ishin austriakët, por këta e humbën luftën. E mbas këtyre, u vendosën në Shkodër ushtrira ndërkombëtare, në ndrejtimin e generalit francez Bardi de Fortoho. Siç dihet, ky general është sjellë në një mënyrë shumë korrekte ndaj popullit shqiptar, megjithëse lidhjet ndërmjet francezëve dhe serbëve kanë qenë, siç dihet, të ngushta. Në atë kohë në Shkodër nuk ishte shumë njerëz që dinin gjuhë të huaja. Babai, që e fliste shumë mirë frëngjishten, mundi kështu të krijonte një farë miqësie me Bardi de Fortoho. Ky fakt e ndihmoi shumë babain. Një ditë, kur Bardi de Fortoho u largua nga Shkodra, serbët shfrytëzuan rastin për ta rrethuar bashkin, ku ndodhej babai, dhe i than ta ngrinte lart flamurin serb. Babai, që kundërshtoi, mbeti i kyçur në bashki. Për fat, pas disa kohësh, ushtria ndërkombëtare kishte pas nevojë për ushqim, dhe de Fortoho i dërgoi fjalë babait që të jepte urdhrat e duhura për përgatitjen e ushqimit. Babai e lajmëroi se në çfarë gjendje ishte dhe se nuk kishte mundësi. Kur e mori vesh këtë lajm, generali francez de Fortoho nuk vonoi që të kthehej në Shkodër. Kur mbriti aty, i detyroi serbët ta hiqnin rrethimin e bashkisë. Nuk ka dyshim se incidenti që tregova ja çoi shumë autoritetin atit tim. Njëkohësisht, ai frymëzoi besimin në popullatën e Shkodrës për sa i përket bashkimit kombëtar dhe shtetin shqiptar. E që ky besim i popullit të Shkodrës te kryetari i bashkisë, pra Musa Juka, që bëri të mundur organizimin e kësaj pritje madhështore për dërgatën e qeverisë legale shqiptare, në një kohë tetë kritike për vendin ton, pritje që e mundësoi dërgatën të marrë në dorëzim Shkodrën. Marrja e Shkodrës i hapi rrugën qeverisë legale për të marrë në dorëzim më vonë një nga një të gjitha qytetet e tjera të Shqipërisë.
Kur u bën zgjedhjet për kryetar, babai fitoi me një shumicë dërmuese votash, duke u bërë kështu për herë të dytë kryetari bashkisë së Shkodrës. Po shtoj këtu se babai im nuk e njihte. Para ardhjes së tij në Shkodër, kryetarin e dërgatës së qeverisë legale, që më vonë do të bëhej president dhe më pas mbreti i Shqipërisë, dhe me të cilin do të bashkëpunonte në Tiranë si ministër shteti deri më 1939. Po shënoj gjithashtu se më 1926-ën, Franca i dha atit tim dekoratën e lartë me rendin komandur, që është një nga rendet më të larta. Kjo dekorat ju dha për hir të lidhjeve miqësore që kishte me Francën kur ishte kryetar bashkie në Shkodër, lidhje që i vazhdoi pasi u bë pjesëtar i qeverisë në Tiranë. Dhe në mbyllje të nderuar miq të këtyre kujtimeve për teatrin Musa Jukën të doktore Safete Jukës, ajo do të shtonte: lidhur me incidentin me serbët, për të cilin fola më lart, por dhe të luftës së Koplikut, ku babai si kryetar bashkie i Shkodrës luajti rol teje të rëndësishëm, unë i kam kushtuar atit tim një libër të vogël që kam pasbotuar më 1984 për Kosovën. Ky kushtim ka qenë gjithashtu si shenjë respekti për virtytet dhe cilësirat që e dallonin atë: zotësin, vullnetin, ndershmërin, respektin ndaj të tjerëve dhe horizontin e tij të gjerë, mendor dhe shpirtëror. Në këto kujtime, duket qartë dashuria, nderimi dhe respekti që doktor Safete Juka ruan për të jatin Musa Juka, aqë shumë i përforur në vitet e komunizmit apo ndërkundështarët e mbretit Zog. Zgjozat i përcillnim për dëgjuesit e Radio Tiranës për të qenë sa më transparent në trajtimin e figurës së doktor Safete Jukës. Natyrisht që Safete Juka dëshiron që babai i saj të jetë një politikan dhe anëtar dhe kursesi të kundërtën. Gjithsesi, në shkrimin që cituam, ajo i referohet periudhës kur jati ishte kryetar i bashkisë së Shkodrës, më pas ai bëhet ministër shteti. Mendoj që vlerësimi i figurës së Safete Jukës ka të bëjë me atë që ishte ajo vetë, me personalitetin e saj individual, me doktoren e shkencave, me studiuesen, me përkushtimin e saj ndaj shkencës, kontributin e saj konkret, me patriotizmin e saj, me interesimin e saj për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ajo madje e vuajti faktin që ishte e bija e Musa Jukës, përndryshe një figurë tillë cilësuar nga studiuesë nderuar si Dora Distja e dytë shqiptare, sigurisht që do të kishte pasur një tjetër vlerësim, ndoshta edhe nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë. Të nderuar miq, sot ne jam grua folëm për një dietare të klasit të parë, për një shqiptare të madhe, për një njeri të jashtëzakonshëm, për doktor Safete Juka. Shqiptarët akoma nuk i njohin figurat e mëdha që nuk pushuan së menduari, shkruajturi dhe lartësuar kombin shqiptar. Është në dorën e studiuesve për të nxjerrë në dritë njerëzit e kulturës sonë që pluhuri i arresës kolektive i ka lënë më njanë. Nga unë Kozeta Hoxha dhe operatori zëri Tredi Kristo, miru të gjofshim për sëri. Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam grua. Jam grua.